Përse të investosh diku tjetër, kur Shqipëria të ofron mundësi të pafundme? Në vendin tënd, ku jetojnë njerëz me vizion të cilët ngritën struktura moderne për punimi e shpërndarje, për t'i dhënë vlerë çdo centimetri tokë. Aty ku, siç thuhet, Balta është më e ëmbël se Malta, e ku guri ka pjeshën e vet të vërtet. Aty ku natyra ka krijuar fusha pjellore, e fermer të përkushtuar për të vjedhur më të mirën në çdo stinë, në vendin tënd të pasur në minerale. Në vendin tënd ka njerëz të cilët e dinë se e ardhmja njihet gjithmonë sot, dhe falësi përmarrjeve të tyre, vendi yt është sot në një hap me teknologjinë më të fundit digjitale. Madje në vendin tënd është ngritur tashmë edhe një strukturë e re. Doma e biznesit të diasporës është hapur për t'ju ofruar gjithë informacionin që ju duhet në lidhje me mundësitë për investim, procedurat e nevojshme, si edhe legjislacionin përkatës. Është këtu për t'ju ndihmuar me kërkim tregu, por edhe përmes projekteve konkrete tek të cilat ju mund të investoni. Doma e biznesit të diasporës ju ofron ndihmë në të gjitha hapat deri në realizimin e një investimi të suksesshëm. Njohje me investitorë dhe kompani që operojnë në Shqipëri, Kosovë dhe diasporë. Vendi yt e ka tashmë gjithçka i duhet, mungon vetëm ti.